Kjo nuk është me AI. Se më thonë, ma s'ka mundësi, Andrea, atë baçen, kush e di nga e merr në interneti. As që bën vaki. As që bën vaki. Nuk jam në ai lloj tipi, për shembull, mësoj me gjëra të tjetrit. Prit të Shi se betu. Shife. Shife këti. Kjo është racë tjetër. Kjo është racë tjetër. Prit ta kthej selfie. Ta kthej selfie zemra se di unë. Të thoni prapë jo. Ke për montazh. Jo më zë. Shiko. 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 Ja. Ja. Bash e do shumë përkushtim. Do punë. Nuk do 8 orë në ditë, po sikur 2 orë në ditë. Për ditë, përkushtim. Ta shpërblen. Edhe sikur për shembull do thoni që e po s'ka ça bën, s'ke ça bën. Jo, jo, ke ça bën. Ne fi barit e këtu, vetë prezenca në bahçe për shembull e bën prodhimin e mirë. Se edhe bimët gëzojnë, s'kan gojë këto. Se këto flasin sa duash, sa herë ti vjen këtu e i vadite, i spërkate, kujdesesh, i krasite, i pastrone, i punone, gjithë me radhë. Këto thonë faleminderit, po s'e kuptojmë ne gjuhën e tyre. Edhe e vetmja mënyrë gjuhë që ne kuptojmë dhe ato e kanë kuptuar që të vetmen gjuhë që ne kuptojmë kundrejt atyre është prodhimi. E çfarë bëjnë? Komunikojnë në mënyrën e tyre me anë të prodhimit, japin shumë prodhim. Kështu që nuk ka një shkencë, nuk është se këto të tjerë po shpikim planete, po shkojnë nëpër hënë, nëpër Marsa. Edhe, po s'ka ndonjë shkencë, e kupton, se se po shpikim ndonjë pre, predhë bërthamore, në, në Hiroshima, ndonjë gjë. Thjesht do çik punë, që të bësh kështu me djersë. E, ciao.